përshëndetje të dashur miq, që aku ta kora përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot do të përgatis një recetë shumë të thjeshtë dhe të shijshme, byrek me kungull ose kungullur siç thuhet ndryshe në traditën tonë. Por kemi një ndryshim, sepse sot do ta gatuajmë me petë të gatshme. Arsyeja pse unë kam përgatitur me petë të gatshme është nëse ju keni dëshirë ta bëni këtë byrek, por po pritoni të bëni petët, edhe me petë të gatshme ka plotësie. Pra, plusi që duan për këtë recetë janë: kryesor janë kungullet. Pra kemi marrë 1 kg kungull, e kemi hequr parat, e kemi pasur edhe lvorën. Është kungull misiri, pra është me ëmbël, prandaj e kemi zgjedhur pikërisht këtë kungull. Një pako petë të gatshme, 2 kofra vezë, 200 ml qumësht, 70 g gjalp, vaj edhe kryp. Vazhdojmë nga puna. Kemi vendosur ujin e zjarrit, sepse gjithmonë para se ta hedhim kungullin për ta zier, uji do të jetë i ngrohtë. Arsyeja është që mos të thithin ujë kungulli shumë. Siç e shikoni, uji pra ka filluar të valojë dhe në këtë moment bën vendosjen e kungullit për të zier. Mund t'ja vendosim edhe një pijatë të vogël nga sipër, ose edhe kështu s'ka problem, dhe do ta lëmë të zihet derisa kungulli të zihet mirë. Do ta shikojmë me piron pra, që të ngulet piruni lehtë, pra derisa të zbutet komplet. E kemi provuar dhe është bërë fix, pra është bërë shumë i butë në gjitha anët. Tani do ta heqim, do t'ja kullojmë ujin. Ndërkohë që kungulli po kullon ujin, do ta hedhim gjalpin, ta shkruajmë. E kemi shkrirë gjalpin. Tani do të bëjmë, do të atrazojmë kungullin dhe sa të bëjmë qurë, pra me pyron, si të bëjmë me kolaj. Ose me lusi ta keni ju për marë, por unë e bëjmë me pyron. Pra, tani kungulli është bërë mash skremoze, si që shikoni, por do të lëmë tëftuhet për pak minuta. Dhe sa tëftuhet kungulli, marë tavën dhe do të përkosi me pak vaj, pra në mënyrë që pita të marrin edhe sasinë e ndyrës. Gjithmonë ose do ta vendosim në letër pjekje ose do ta lëmë tavën me vaj. E kemi lënë kungullin të ftohet pak. Tani vazhdojmë ja hedhim të gjithë përbërësit një dhe një. Pra hedhim sasinë e qumshtit. Dhe të razojmë avash avash ose shpejt e shpejt si doni. Hedhim sasinë e gjalpit, por për një gjë do t'ju them, nëse nuk doni të gjatë të hedhni gjalp, ta bëni me vojullini, normalisht mund ta bëni, por unë ja hedhim një sasi gjalpi që ta marrin aromën e mirë, sepse nuk krahasohet asnjëherë aroma e gjalpit me vajin. I hedhëm edhe kryp, jo shumë pra, një lugë gjelle po rafsh, si që pe shikoni, jo shumë. Sepse nuk duham që ta bëjmë shumë të krypoj. I hedhëm vezet një njën dhe i përzim në mënyrë që të trazot më mirë me masën. Se mund të hedhëm edhe direkt, por e keni më të lejtë për ti të zje bashkë. Tani do t'i hedhëm të masa. Dhe të t'i përzjeni mirë mirë, diri sa masa të bëhet kremoze dhe njëkosisht të jenë të gjithë përbërësit një. Tani do t'bëjmë edhe jedhjen e vajt. Sasia e vajt është si pas dëshirës, por për të logoritur më letë është kemi 10 petë, pra se një pako petë e blerë është 10 që. Pra ndaj për çdo petë logoritim një lugë vaj. Pra kemi hedhur 10 lugë vaj. I trazojmë prap edhe me sasinë e vajt dhe është gati për vendosjen e byrekut tek tavë. Kungullin e kemi bërë gati. Tani petët i kem të gatshme, sepse tam do t'a bëjmë petët të gatshme.
Dhe të kjo tregoj modelin si do t'i shtrejmë në tepsi. Pra i hapim tek tavolina e gatimit dhe vazhdojmë gatimin. Tek tava që kemi zgjedhur për ta bërë brekun, do t'i kenë për masat e petës. Nëse si ka për masat e petës, nuk ka problem sepse petën edhe mund ta shpresim, pra dhe ta shkurtojmë dhe t'i japim formën e tavës që kemi zgjedhur. Por për tavën tonë i vendosim për së gjati, siç më shikoni mua, dhe është fix, pra për tavën tonë që për masat e petës janë fix. Dhe vazhdojmë edhe i hedhim sasinë e kungullit. Kaq do t'i hedhni kungull petës, sepse po i hedhët më tepër, qullose dhe nuk del e mirë. Prandaj du t'keni pak kujdes të kë kungulle. Kështu vazhdojmë edhe me petat tjera, një dhe nga një. E shtrejmë të këtova. E shpërndarë një kështu. Dhe më mrapa e hapi me lukë në gjithë petën. Pra tani kemi petën e fundit. E hedhim edhe sasinë e kungullit. Edhe i hapim në gjithë pjesën e petës në saj. Pra, tani është i gatshëm për furrë në temperaturën 220 gradë, në furrën e para ngrohur, dhe do të zgjatin për 20-25 minuta, por do ta shikojmë derisa të marrë ngjyrë karakteristike të byrekut të pjekur. Ja, pra, edhe kungullori, ose si që kam ndryshe breku me kungull, sa po duri nga furra, është i gatshëm për të servirë. Ju falenderoj shumë për ndjekjen që më bëtë, mos harroni të bëni subscribe, shihemi në videon e radhës dhe mos hezitoni të gatuni brekun me kungull. Miru pafshim!